Zgjedhjet e përgjithshme në vendin tonë pritet të zhvillojnë në datën 25 prill, ku në ndaj rreth 3 muaj nga ky protest, duket se partitë politike kanë ndezur motorët e fushatës. Këtë vit, në dallim nga vitet pararse, edhe ky protest do të jetë i kushtëzuar nga masat shtrënguese anti-Covid. Por nëse zgjedhjet do të mbashin sot, cila forcë politike do të fitonte ato sipas qytetarëve? Po nëse zgjedhjet do të zhvilloheshin sot, cila parti do të fitonte për mendimin tuaj? Le të dum zgjedhjet të jetë të ndershme. Dum Partitë Demokratike Origjinale. Si mas programit që e ka hapë në 91. Një pa ajo nuk po realizohet akoma sot e 30 vjetë. Inshallah realizohen me shpresa. Është e pa diskutueshme për këtë sistem që e fiton Partia Demokratike. Tjetë kush do qoftë në gjithë Republikën e Shqipërisë për këtë aspekt do të fitoj vetëm Partia Demokratike. Se Dinamo i ka djekë që disë letrat, për këtë shtetë nuk e kështonë ma. Së përse? Unë du të fitoj popullit. Po si fiton popullit, në përmjet cilës partit? Shiko, këto partit që kemi ne, i kemi provu. Jeni të shkënjur nga këto partit? Ta bëjnë direkt pytjen? Jo direkt. Ka varfëri? Ka papunësi? Kjo të tojen partit. Kur ti e bazoja? Qëndrimet e qytetarëve të pyetur janë të ndryshme, ndërsa pritet që në 25 prill ato të shndrohen në vota për forcat politike që do të bëhen pjesë e garës në vendin tonë.